Mende, kush do të fiton? Shambull kryeministri aktual, kish shumë me nis mohabetin kësaj. Hajde. Çto foto? Po ne jemi të prekupuar të zënë me dialog, ku nga që për këtu dhe për ju të gjithë, kemi filluar një dialog me parimet e reja. Jo dialog me parimet e vjetra dhe dialog të ri, por dialog me parimet e reja dhe dialog të ri. I kemi katër pika të cilat e kemi kërku. Të largohen... Për këthysh, që apo thot? Si pas në zirë. Si pas në zirë. Trejkon zirë. Trejkon zirë.